Në kriz me bashkëshortin, Rudina Hajdari rrëfehet si rrallëherë. Jemi në një moment shumë të vështirë. Deputetja Rudina Hajdari ka zbuluar se është duke kaluar një kriz bashkëshortore. E ftuar në një emision televiziv, ajo u pyet për sherin më të madh që ka pasur me të shoqin dhe rrëfeuse në fakt momentin më të vështirë po e kalon në këto momente. Sherin më të madh, ky qen ka një kurth më duket. Atëherë, ne kemi shumë vite bashkë, kemi një vajzë, kemi kaluar uljet dhe ngritjet tona. Unë u largova nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe jam këtu për arsyet që dihen dhe në fakt tani po kalojmë një moment shumë të vështirë. Por ai është një baba i shkëlqyer. Unë e di që më mbështet dhe do të vazhdoj të më mbështes gjithmonë në këtë që bëj, ka thënë Hajdari. Gjithsesi arsyen e kësaj krize në çift deputetja nuk e zbuloi. Ajo po jeton bashkë me të bijën në Shqipëri, ku dhe është e angazhuar në politikë.